Lajmi i minutës së fundit na sjell edhe një herë një ngjarje vërtet të rëndë me cilën ne jemi përballur pa kohë më parë. Bëhet fjalë për abuzimin me një 15 vjeçare të një personi të moshuar, Abaz Doga. Dhe tashmë kemi, le të themi, dënimin e tij me 12 vite burg. Do të lidhem pak me Arsen Ruston, i cili ka edhe detajet e kësaj ngjarje. Pra kemi abuzim me 15 vjeçare, ndërsa gjykata e ka dënuar me 12 vite burg Abaz Dogun. Kjo është një ngjarje mjaft e rëndë. Ne kemi ndjekur së bashku dhe aktivitetin në shkolla, përfshirjen e tij, trysnin që ushtronte ndaj 15 vjeçares. Kemi mundur që të kemi pra edhe informacionet nga familja e të prekurës. Ndërkohë, Arsen, çfarë ndodhi sot? Gjykata e kryeqytetit gjyqtar Erion Bani tashmë ka marrë një vendim shkallës parë, ku Abaz Doga është jo më i dyshuar apo i hetuar, por është person përgjegjës dhe është dënuar me vendim shkallës parë me 18 vite burg për ngacmim seksual dhe marrëdhënie seksuale e homoseksuale me të mitura të moshës 14 deri në 18 vjeç. Për shkak gjykimit shkurtuar, vendimi final ndaj Abaz Dogës, i cili do të duhet të kryejë dënimin apo ta shlyejë në një burg të sigurisë së zakonshme, është 12 vite burg, ndërsa për bashkëpunëtorët e apo për djem të ri që të cilët ishin po pjesë e kësaj skandali që ndodhi në një shkollë në Kamës, për Klajdi Poçin është dënimi me 11 vite burg dhe në zbatim të gjykimi shkurtuar me 7 vite e 4 muaj, po ashtu edhe për dy të miturit e tjerë, RO ka një dënim për prej 5 vite e 6 muaj, ndërsa dhe për të miturin tjetër, po ashtu ka një dënim i cili është me 3 vite e 8 muaj në zbatim të gjykimit të shkurtuar. Pra janë këta 3 persona përgjegjës, të cilët sipas gjykatës kanë abuzuar seksualisht me të miturin e cila ishte një nxënëse e shkollës, por fillimisht me një prej djemve dhe më pas me Abazin, ka qenë ngacmimi seksual i cili ka zgjatur për disa javë muaj deri në vite, derisa është zbuluar me denoncimin e të miturës pranë familjes. Kujtojmë që ne kemi ndjekur këtë histori, ishte një skandal i cili solli edhe reagimet institucione, po ashtu edhe arrestimin e Abaz Dogës, por rezultoi se ishte një personazh i cili edhe më herët ishte shkarkuar si roje e shkolle, po ashtu kishte qenë i dyshuar, por asnjëherë nuk ishte prangosur. Afërsia e banesës së vajzës me shkollën, më pas nga ndërhyrja e institucioneve, solli edhe zhvendosjen e familjes të miturës nga aty, për shkak se ishte edhe pjesë, nëse mund të themi, bullizmit përditshëm, apo për shkak të identifikimit të viktimës dhe ligji detyron mbrojtje. Abaz Doga tashmë është fajtor sipas gjyqtarit Erion Bani, i cili ka vendosur thuajse dënimin maksimal, pasi ligji ka dënimin maksimal me 20 vite, 18 vite është dhënë dënimi me burg, por për shkak të aplikimit të gjykimit shkurtuar, kur autori dyshuar pranon që çështja të zgjidhet në atë situatë apo ato fakte që kanë në dosje, ai shpallet fajtor dhe për këtë arsye ka përfituar uljen e dënimit me 6 vite, duke marrë dënimin final me 12 vite. Do të apeloj apo jo Abaz Doga vetëm për të parë, por edhe sot para gjykatës ai ka shprehur pendes, ndërsa po ashtu edhe Klajdi Poçi, i cili ka kërkuar pafajësi, por provat e prokurisë kanë zbuluar se tashmë është kryer ngacmim seksual, kanë qenë edhe video regjistrime të sekuestruar nga telefoni celular i Klajdi Poçit dhe Abaz Dogës, ku pas aktit seksual ata bënin dhe video regjistrime, disa prej cilave i hodhën në rrjetet sociale, por mendimin e policisë ato u hoqën më pas. Madje ushtrohet dhe presion ndaj 15 vjeçares, ndërkohë kemi parë pra Abaz Dogën që të jetë aktive edhe në shkolla, që ngritën pikpyetje mënyrën se si funksionojnë pra institucionet, mënyrën se si ishte punësuar, prezenca e tij. Në fakt, pas ndjekjes së asaj ngjarje, ne kemi patur mundësi të sigurojmë edhe një video, nuk e di nëse mendimi i regjisë është mundësia për ta dhënë në transmetim. Është video ku jo vetëm ishte mjafti me një afrimitet shumë të madh Abaz Doga me nxënësit e asaj shkolle, por ishte edhe një prej organizatorëve të festave dhe partit, ku obori i shkollës vend ishte një rreshtim për të futur në ambientet e klasave të mësimit, ishte kthyer në një disko të hapur ku Abaz Doga edhe këndonte për të mitur. Atë soko e pati edhe një deklarim se ishin disa vajza që ishin abuzuar seksualisht, por denoncimi apo
hetimi u bë vetëm për 14 vjeçaren, e cila më pas u mor edhe në mbrojtje për shkak se u faktua ai pretendim, ndërsa për dy bashkëmoshatarët e saj, të cilët kishin lënë atë shkollë dhe më pas ishin transferuar drejt Greqisë, nuk u arrit të faktohej, por tashmë sipas prokurisë janë provat e mjaftueshme për dhënë këtë dënim dhe tashmë dënimi është dhënë. 12 vite burg rrojës së shkollës në Kamës, i cili u përfshi në një skandal seksual. Faleminderit Arsen, do më duhet më njëherë të zhvendosem.